Vučić. Ishte një nga finalet më të rëndësishme në këtë fazë të 4 dhe Skënderbeu ja del të festojë në fund. Thyen mbylis dhe afrohet gjithnjë më shumë fazës play-out. Korçarët treguan forcë karakteri, përmbysën rezultatin dhe tashmë i afrohen mbylis me vetëm 3 pikë diferencë. Me Memelin në stol bardh dhe kuq, kanë arritur të gjejnë atë shkëndij që i mungoi në pjesën më të madhe të sezonit. Pas dy humbjeve rradhazi, rikthehen të fitojnë dhe këtë bën pikërisht përballë rivalit të tyre kryesor. Vendosit e gjetën veten në dizavantazh, teksa De Sanchez ka lënë Bylis në epërsi në minutën e 35. Fundi pjesë së parë ishte emocionuar, teksa Costa Vangeli barazoi shifrat në 1-1 në minutën e 41. Jo vetëm kaq, në minutën e 43 Elvi Berisha realizoi sërish për Skënderbeun, duke përmbysur shifrat në 2-1. Rezultati mbeti pa ndryshuar deri në fund, ndërsa gara për mbijetes bëhet akoma më e fortë. Pas fitores 2-1 që Apolonia arriti përballë Kastriotit. Tashmë ekipi Ndreu vjen nga pranë presionin mbijetesës, pasi diferenca me Bylis është vetëm 2 pikë. 0-1, por tashmë skuadra me Melli zguros.